Pas ditën e së shtunës në ambjente të palatit të sportit Ramazan Njala Durës, u zhvillua takimi midis Teutës dhe Dinamos i vlefshëm për Superliga. Ndeshja është dominuar nga djemë të detit që kanë treguar e përsi duke regjistruar fitore në javën e 13 të Superligës. Një fitore e the dhe bindese e Teutës ku u aktivizuan të gjithë lojtarët. Përballja midis Teutës dhe Dinamos përfundoi me rezultatin 104 kundrejt 76 pikëve të Dinamos, duke i dhënë kështu fitoren djemëve të detit.